Këtu janë pamjet që vinë nga qyteti Shkodrës vetëm pak minuta e larg ndërrimit të viteve. Siç shihet, mund të quhet vërtet historike kjo situatë. Viti i ri pritet me sheshe bosh. Të vetmit mysafir të sheshëve ishin forcat e rendit dhe gazetarët që raportonin. Star Plus Televizion transmetoi mbrëm live me gazetarët në terren pamjet nga sheshet kryesore. Qyteti sonde, qyteti është tërsisht i qetë, është pothuajse i heshtur pa zhurmën dhe gumëzhitjen e zakonshme të viteve të tjera, kur në këtë moment rrugët kanë qenë të mbushura me njerëz, duke festuar e duke uruar njëri tjetrin. Sot të gjithë janë në shtëpi, si shkak të masave kufizuese, por një pjesë natyrisht edhe të ndërgjësuar nga COVID-19. Sonde qyteti është më i qetë dhe kjo vërehet. Pasnjësh janë edhe forcat e policisë. Kamera ndoshta mund të të fokusoj më mirë. Janë efektivet e policisë, cilët janë në shërbim këto momente, duke kontrolluar normalisht rrugët. Ndërkohë, vetmi moment që të krijoj përshtypjen se jemi në një natë feste, ishte ora 12:00, hedhja fishek zjarreve, por gjithnjë me rrugët bosh të qytetit. Star Plus Televizion, juron të gjithëve, gëzuar vitin e ri 2021.